Këshilli Evropian po mban një samit në Bruxelles ku po shqyrtohen planet e masave që duhen ndërmarrë për të zgjidhur krizën ekonomike. Takimi i krerëve të BE-s ka nisur pa një qëndrim të përbashkët, pasi nga njëra anë është plani propozuar nga liderët e BE-s që është mbështetur nga Franca e Italia për mbledhjen e një fondi të veçantë për shlyerjen e borxhit dhe për lëshimin ose jo të eurobondeve të përbashkëta, dhe nga ana tjetër Gjermania që i kundërshton këto masa. Merkel ka deklaruar paraprakisht se nuk ekziston një formulë magjike për zgjidhjen e krizës. Ajo tha gjatë takimit të përbashkët me presidentin francez François Hollande në Paris se shpreson që vend e Unionit të miratojë një fond ndihme rezervë për 130 miliardë eurosh për të ndihmuar vendet e eurozonës që preken nga kriza e borxheve. Ndërkohë tregjet ndërkombëtare vijojnë të pësojnë luhatje duke shpresuar në rezultate pozitive nga samiti BE-s. Bursat aziatike dhe ato europiane nisën ditën negativisht, ndërsa rënë e pësoje dhe moneda e përbashkët euro.